Ish-finalistja e shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Egli Tako ka qenë e ftuar së fundmi në një emision, ku foli për planet dhe projektet e saj muzikore që pritet t'i publikojë së shpejti. Gjatë intervistës, Egli pyetet se me cilën këngë ajo do ta përshëndeste Gjestin. Ajo u përgjigj me një deklaratë që tërhoqi menjëherë vëmendjen e ndjekësve. "Jemi dhe s'jemi, asgjë nuk kemi", ishte deklarata e saj, që shkaktoi mjaft të qeshura në studio. Kjo frazë e shkurtër la shumë hapësirë për interpretime dhe u konsiderua nga fansat si një konfirmim indirekt i ndarjes së tyre. Reagimet në rrjetet sociale nuk vonuan, ku ndjekësit komentuan dhe spekuluan mbi fundin e raportit mes tyre. Megjithatë, Egli nuk preferoi të futet në detaje të mëtejshme, duke lënë të hapur dyert për interpretime të ndryshme. Nga ana tjetër, na duhet t'ju rikujtojmë se Egli Tako dhe Gjesti u njohën gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.